Shikues të ndruar të televizionit Point, ja ku jemi sërish së bashku në studio në këtë natë festive të vitit të ri, patjetër me ata persona të cilët kanë sjellur gjithmonë suksese edhe gjatë këtij viti dhe kemi kënaqësi që në studio ti kemi edhe ata të cilët na përfaqësojnë jashtë Malsisë dhe jashtë pravendit ton me gjithmonë me ato sukseset e shumta të cilat nuk mungojnë dhe kësaj radhe kemi kënaqësi që të kemi dikën nga fusha e sportit. Së bashku me ne në studio në këtë natë festive, kemi kënaqësi që të kemi futbolistin Ilir Camaj. Ilir, përshëndetje, e faleminderit që vrnuat ftesën tonë të jeni së bashku me ne për të ndarë me ata të cilët besoj ju kanë mbështetur gjithmonë dhe vazhdojnë të ndjekin edhe pse nuk jeni për momentin me ndeshjet tuaja këtu në Malsi. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Atëherë patjetër besoj se ata që janë duke na ndjekur din për kontributin tuaj në këtë fushë, ku pra për 13 vite me radhe dhe në klubin e Deçiqit keni dhënë një kontribut të madh, keni dhënë gole të shumta të cilët janë entuziazmuar ata të cilët ju kanë ndjekur dhe kështu duhet të di mbi një vendim të cilin e keni marrë në fillim të këtij viti për t'u larguar për në Oman, pra pikërisht në klubin Dhofar. Duhet të di se si erdhi ky vendim, pastaj të kalojmë tek eksperjenca. Po, siç thatë edhe ju, pra 13 vite kam qenë lojtar i Deçiqit. Them të drejtën, shumë i gëzuar me zi këto vite në Deçiq, por dy vitet e fundit që kam luajtur unë aty kanë qenë dy vite shumë me sukses. Them dy vite me të cilën në ato dy vite kemi shkruar historinë me klubin e Deçiqit, po ashtu edhe për mua dy vitet më të suksesshme të mia. Pra duhet të shfrytëzoj rastin të falenderoj menaxherat e mi nga Tirana, Ilir Halili dhe Indri Cacën, të cilët e kanë mundësuar që unë të shkoj në Oman. Mirë po, unë kam qenë lojtari i Deçiqit me kontratë, kam pas kontratë edhe në gjysë vitit dhe në bashkëpunim me klubin, me menaxherat, në marrëveshje me ta, falënderit edhe klubit Deçiqit të cilët me kanë lejuar që unë të shkoj atje. Atëherë, ishte vendim i vështirë që të merre, ishte diçka e re që ju prisë, besoj edhe pse vet faktin se të gjithë futbollistët të ndrojnë që gjithmonë të shkojnë në klube më mirë e më mirë, duhet të di si u vendose. Edhe pse ne na vjen keq që gjithmonë ata tant largohen nga klubi ynë, duhet të di si morë këtë vendim. Po, them vërtetën, nuk ka qenë shumë e lehtë mu dal nga Deçiqi edhe kur ik njeri për të parën herë nuk kanë shumë e lehtë, por si shtatë edhe ju, çdo futbollist, çdo sportist ka qefin që të shkoj diku jashtë të aprovoj fatin e vetë. Kështu në një kontinent tjetër, duhet të di si fidoj gjithka, si ishin ato fidimet e para, si ishte si eksperiencë? Po tash, kur shkova atje, si shtatë kam ndruar kontinente, unë këtu kam i, këtu kanë qenë temperaturat 0, unë kam shkuar në temperatura plus 30, plus 40, do me thanë, ka qenë shumë e vështirë mu ambientua si fillim. Kulturë tjetër, gjithçka tjetër, por si eksperiencë shumë e bukur, shumë i kënaqur. Atëherë, dua të ndalem më detajisht tek kjo çështje, pasi që jo të gjithë kanë rastin që të kenë këtë eksperiencë dhe ndoshta nuk e dim nga kjo kulturë, edhe pse le të themi nga aspekti i futbollit po zgjerohet ai, që më përpara ishim mësua të jetë ajo e fokusuar në Evropë, në Amerikën Latine dhe tani kemi shohim klube dhe të shumta të cilat po avancojnë. Kështu që duhet të di si është jeta atje. Po me të vërtetën kur kam shkuar prej këtu, kam shkuar siç thash edhe më parë në një kulturë tjetër, më lyp mua ambientua me njerëz të tjerë, me llojin e asaj kulture, me ushqim tjetër të cilin e kam pas shumë të vështirë. Mirë po, edhe më pas kam pas disa lëndime të cilat i kam dy herë kam përsërit një ajtin me lëndim, por ka dalë, e kam kap vetën dhe i knatëm jam i knatëm. Si ishtin kushtet në këtë klub, si ishte edhe organizimi, të gjitha kushtet të cilat ju nevojitën, pasi që nga vetë faktit të ndalim, pasi si ishte gjitha jo euforie e bisedimeve saj përket dhe butërorit të cilë ju mbajt pra afër Omanit në Katar, kështu që duhet të di edhe nga vetë fakti që janë komentuar ato të drejtat e njeriut, pastaj e gjitha jo pjesa që është ndërtuar i gjitha i stadion për një periudhë të shkurtër, kështu që duhet di si është në përgjithsi. Po si klub kanë qenë shumë klub i organizuam, me shumë stadiume për treningje, po thomë treningjet nuk kanë qenë shumë të letë për të mbajtur se temperaturat e larta, edhe pse kemi bërë stërvitje në mbrëmje. Përsa i përket botnorit të cilit të mbajt aty afer një euforit tjetër nga ana e tyre,
Ishte bukur mi i pasi si e prisnin ata botnorin, le ishte shumë bukur, ishte shumë bukur. Mirë, ata një besojnë ata që ju ndjekin e din se pra që nga vera e këti viti, keni kaluar në Shqipëri, erdë, u afruat. Kështët pra, kaluat në klubin e Gjinatia. Duhet të di si e morët këtë vendim? Po tash, kur krej sezoni në Oman, unë erdhva në shtëpi në pushime, mirë po unë isha duke u rehabilituar nga lëndimi im, kaluan disa javë dhe me mori menagerin në telefon. Me tha, Ilir, je kështu, kemi një ofertë interesante nga Superliga e Shqipnis, a i interesuam. Unë i thash po, normal se jam shumë interesuam, ta shofim. Le në fund në bashkëpunim me menagerat, janë marrë vesh me klubin e gjithë qka, edhe unë pranova ofertën nga Egnatia, ku jam shumë i knaqur tani. Si kanë qënë të gjitha këto ndeshje, në përgjithësi si ka qënë këtë vit? Po, jam shumë i knaqur me ndeshjet, jam shumë, sparit jam ambientuar shumë mirë që kanë është zënja kryesore për një sportist, kur ndryshon mjedisin, dhe djemë të më kanë pritë shumë mirë, gjithë ka kam gjithë ndeshje, ndë e kam luajt që kur kam shkuar aty, dhe zënjat përshkojnë shumë në regullë. Mirë, duhet të ndalim të ke plane, pasi që në ndajnë vetëm disa qastën nga viti ri 2023, ashtu që duhet të dim cilat janë ato planet e cilat i ka Iliri qëfar të pret këtë vit. Po, tash, unë edhe një vit e gjysë jam në kontrat me ekipin e Gjinatia. Tash, po pati do një ofertë në të ardhmen, po këtë janarë, do shta në verë, nuk do të thotë që nuk do ndroj klub, do vëzotit e do një ofertë e mirë. Ta është ti, do shofim qëka do tjetë. Kendo një sënim, diqka që ndoshta preferon, apo diqka që mund të zbulojmë? Tani për tani asë një gjamë, por e mira do jetë diku në Evropë, diku në këto shtete që janë ma zhvilluam, që janë sporti ma zhvilluam, por nga dalë, zdo gutemi. Shpresoj se dhe kështu tjetë, ti shofim që këtë vit tjetë sa ma i sukses shumë për ju, ma me vete që të falendroj shumë që ishit pjesë e misionit tonë për të angizuar të gjithëve që janë duke në ndjekur, të uroj shumë suksese, falenderit. Falenderit shumë edhe juve dhe duhet të shfrytëzoj rastin që të uroj të gjithë shqiptarve kudo që janë gëzuar Krishtlindjet dhe gëzuar vitin e ri. Atërë shikës të ndëruar, në këto momente unë juftoj që të qëndroni me ne, të ndjekim në këto momente së bashku një pikë muzikore, rikëthemi pas pak në studio.